Tre persona u arestua nga policia e Beratit për shkak se rëmbyen dhe dhunuan dy shtetas të tjerë. Në pranga janë vënë Hamid Kanani, Arben Bilçari dhe Edmond Hoxha. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë rëmbyer dy persona të moshës 39 dhe 40 vjeç pas ditën e së shtunës, duke i futur me forcë në një automjet. Tre të arestuarit i kanë mbajtur për disa orë peng dy të rëmbyerit në automjetin e tyre në periferi të qytetit. Sipas policisë, rëmbyesit kanë ushtruar dhunë fizike gjatë gjithë kohës ndaj dy personave të rëmbyer, të cilët i kanë lejuar të largohen disa orë më pas. Dy të dhunuarit kanë bërë kallëzim në polici, e cila pas disa orë kërkimesh ka vënë në pranga tre personat e dyshuar të ngjarjes. Rëmbimi dhe dhunimi i dy qytetarëve në Berat dyshohet se ka ndodhur për shkak të një borxhi që këta shtetas dyshojnë se i kishin autorëve të ngjarjes. Prokuroria e këtij rrethi do të vijojë më tej hetimet për ngjarjen e rënd.